Presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Joe Biden, njoftoi synimin e tij për të emëruar ishte dërguar në Amerikan për Ballkanin, James C. O'Brien, si ndihmës të sekretarit të shtetit për çështjet europiane dhe euroaziatike, për të zënë vendin e Gabriel Escobar. Lajmi u bë me dije nga shtëpia e Bardh në Washington, ndërkohë që propozimi pret konfirmimin nga Senati Amerikan. O'Brien ka qenë pjesë e delegacionit amerikan gjatë negociatave në Rambouillet ndërmjet Kosovës dhe Serbisë në vitin 1999, që nga vitit 2022 James C. O'Brien punon si shefi zyrës së koordinimit të sanksioneve me gradën e ambasadorit në Departamentin Amerikan të Shtetit. Sipas njoftimit nga shtëpia e Bardh, O'Brien më parë shërbeu në dy administrata amerikane si i dërguar special presidencial, ai shërbeu si këshilltar i lartë i ish-sekretares amerikane të Shtetit Madeleine Albright dhe i dërguar presidencial për Ballkanin. O'Brien ishte i angazhuar edhe në gjetjen e një zgjidhje për përfundimin e luftës në Bosnjë-Hercegovinë dhe ndihmoi në formulimin e marrëveshjes së Daytonit të vitit 1995, e cila i dha fund kësaj lufte. Ai gjithashtu dhoqi mbështetjen e Shteteve të Bashkuara të Amerikës për gjykatën ndërkombëtare për krimet të luftës në ish-Jugosllavi me seri në Hagë, e cila ndihmoi përsjelljen para drejtësisë të personave përgjegjës për krimet e luftës dhe krimet kundër njerëzimit.